tjere dolëm nga zgjedhjet e 14 majt në grupimin tuaj, apo bëhet, a shbër një analizë për rezultatin e zgjedhjeve vendore të 14 majt? Së parë, unë kam një pyetje për juve, kuptoni me fjalën në grupimin tuaj. Partia Demokratike tashmë është ndarë në dy grupime. Jo, jo, nuk është ndarë. Shiko, unë duhet jem më i kujdesshëm në këtë shprehje. Partia Demokratike nuk është ndarë në dy grupime, Partia Demokratike është e bashkuar, Partia Demokratike ka kryetar si Berishën, Partia Demokratike është e tillë në shumicën ndërmuese të saj, padyshim, unë them 100%. Aktualisht Partia Demokratike është pa një kryetar. Jo, Partia Demokratike ka kryetar. Partia Demokratike zyrtare kishte një kryetar të komanduar zotin Edi Bejaj, aktualisht është pa kryetar. Ndërkohë që është ndarë në dy grupime, edhe nga grupimi i rithemelimit, a quajmë kështu, i drejtuar nga zoti Berisha. Jo, jo, jo. Partia Demokratike është Partia Demokratike që nga seksioni funit i vetë kryetari Berisha. Në qoftë se dikush mendon që një parti mund të apo opozita shqiptare mund të komandojë duke i varur Rama në qafë një vulë dikujt, ka bërë. Opozita dhe Partia Demokratike janë seksione, njerëzit, jesh elektorati, janë të gjithë ata që luftuan dhe në këto zgjedhje që bën. Po, ka një problem Partia Demokratike. Unë jo them qarësisht ku e ka problemi Partia Demokratike. Nuk e ka në bazë, nuk e ka në trupin e saj, në tërsinë e saj. Problemin Partia Demokratike e ka në grupin parlamentar. Unë jo them, atje ka një amulli, atje ka një konfuzion, atje ka një mungesë sinkronizimi për disa arsye që po të duash unë të them. Së pari presencën e pak personazheve të cilët janë kryesisht në komandën në Ramës. Janë në mision për çarës dhe misioni tyre është i shpërblyshëm pasaj nga Rama, ju keni parë, të cilët janë vetëm për të përçarë PD-n. Pasaj është një grup i cili ka dhe një pjesë që janë në një amulli, unë do them të gjë, është e pjesa tjetër, pasaj shumica, që përfaqëson Partinë Demokratike që kemi ne sot. Por unë jam dakord me këtë gjë, që kjo nuk është pozitive. Unë jam dakord me këtë gjë, që kjo krijon një konfuzion në tërsinë e Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare dhe politikës shqiptare, por jo se Partia Demokratike është ndarë në dy grupime. Kjo është e vërtetë sot. Partia Demokratike doli me dy kandidat në zgjedhje, nëse do ta themi kështu, për së përket dasis, pra kishte një kandidat nga Partia Demokratike zyrtare dhe një tjetër nga grupimi i zotit Berisha, i cili ishte pjesë e një koalicioni. Pra, praktikisht jemi përpall këtij fakti. Shiko, Partia Demokratike nuk e përcakton tash Rama kur e kujtë avar burë me qafë, apo kujtë i mili 2 milion euro për pushatën elektorale. Ja ka dhënë 2 milion. Pra, nga buxheti, përveç tjerave. Pra, nuk është kjo që përcakton ku është PD-ja dhe ç'është PD-ja. Partia Demokratike tash e përcakton njerëzit, antarët, militantët e saj. Pasaj që do të krijojë Rama me artificat e tij, me provokacionet e tij, me qëllimet e tij për të përçarë PD-n nëpërmjet disa përçarësve në grupin parlamentar apo ndonjë përçarësi në grupin parlamentar, pa ky është një problem tjetër që ne duhet ta ballafaqojmë, duhet ta bllokojmë dhe duhet të krijojmë së pari një sintoni dhe një sinkronizim midis deputetëve të grupit parlamentar dhe kjo është tempi. Për të krijuar, për të zhdukur pasaj këtë amulli që është gjeneruar si pasojë e kësaj ndërhyrje të Ramës në integritetin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Tani, zoti Shehu, ju fajsoni qeverinë dhe kryeministrin Rama për mekanizmat shumë llojshëm për të manipuluar zgjedhjet dhe për të marrë votën e qytetarëve, por nga ana tjetër lind pyetja, është krijuar një frymë re për të krijuar edhe rotacionin? Pra, është qeveria përballë një frymë të re? Në shkuptim se nuk e kuptova. Pra, Partia Demokratike është një alternativë bindëse? Po si është Partia? Po kush është tjetër? Partia Demokratike është opozita shqiptare. Partia Demokratike u ndodh në këto zgjedhje mbi një masakër zgjedhore. Mbi një komplot, do thonë. Shiko, këtu mbi Partinë Demokratike dhe mbi opozitën, për këto zgjedhje ka qenë një komplot. Dhe kjo nuk ndodhi në një muajin e fundit të zgjedhjeve, as ditën e votimit, as ditë e para fundit para votimit. Kjo filloi me tendencat për të tipërsuar siglën, simbolet e Partisë Demokratike, për të tjetërsuar drejtusit e Partisë Demokratike me sabendimin gjukate të komanduara nga Rama, kemi realisë, krejt jashtë realitetit, se gjithë shqiptare, diku realiteti, e pan kongresin me 5400 veta që e bëmre në pala kongreseve, në stadium, referendumet, primaret që u bën, zgjedhjet me një antar një vot që bën, janë të qarta. Pra, për njerëzit është qartë ku është PD-ja. Rama pa dyshim do të tjetërsoj dhe të përdori për sistemin e drejtësisë për goditur,
përdori këtë që zën, për të, dhe, ka, dhe këtë kazin për të hequr emrin e liderit ton nga fleta e votimit. Të gjitha këto janë një komplot. Unë e them, janë një komplot kundër Partisë Demokratike dhe opozitës, që pasaj vazhdoi me gjatë procesit zgjedhor, me presionet, me presionin e administratës, me paratë që hodhën, me ato 600 zarve që u shpërndan gjatë fushatës elektorale në mënyrë krejtë të parregullt, me problemet që ne s'kishim komisioner, s'kishim numërusa. Pra, në tërsinë është një komplot. Ky komplot duhet përballuar. Dhe unë mendoj, tu i bëthiri, veçanërisht kolegëve të mi deputet, duhet jenë konscient se ka ardhur momenti që ne të krijojmë një sintoni, një sinkroni brenda grupit parlamentar. Dhe kjo padyshim do të transmetoj pasaj në të gjithë piramidën e opozitës një ndjenjë qetësie, një ndjenjë mësigurie dhe padyshim do të bëjmë më efektive luftën tonë opozitare. Tani, zoti Sheu, demokratët janë të ndarë në dy grupime, pra ka një pjesë të demokratëve të cilët mbështesin grupimin e zotit Berisha, ka edhe një pjesë tjetër të tyre që mbështesin grupimin tjetër, pra Partinë Demokratike Zyrtare, cila është drejtuar nga zoti Basha e më pas nga zoti Ali Bej. A ka një mundësi bashkimi mes këtyre grupimeve që mbështesin dy persona ndryshëm? Nuk kanë dy grupime. Është një shumicë dërmuese e Partisë Demokratike me kryetar Berisha. Ka dhe individ që kanë një pozicionim tjetër, ka pasaj dhe përçarës të paguar, të emruar në grupin parlamentar që duan të mbajnë të përçarit këtë vorbull pasigurie të hapur. Ku është, si mund, ka një mundësi, mundësia është kjo, unë e thash, ne kemi dhe mundësi të sot, në statutin e Partisë Demokratike, ka një nen që është futur për fraksionet. Pra, ku shëndoj që mund të jetë në Partisë Demokratike, një ajë grupim, ata njerës, pa dyshimin dhe demokraci, ka dhe grupime, ja shumicës, të cilët të gjykojnë ndryshe, mund të integrojnë në Partinë Demokratike, mund të jenë pjesë e Partisë Demokratike, duke qenë një fraksion brenda saj, dhe kjo është, unë mendoj, është një nga elementët shumë demokratik që janë sot dhe që ne kemi futur në statut në partinë tonë. Pra janë të gjitha kushtet që kushtoj të krijojë një sinkronizim. Po në theme e thekse pra, kjo nuk është një problem i bazë partisë, i vertikalitetit partisë. Kjo është një problem i grupit parlamentar për disa kolegë, të cilët duhet të marrin posicion, duhet të kuptojnë. Mirë, këto probleme që janë të grupi parlamentar nuk reflektohen më pas edhe në bazë tek elektorati? Po, unë ja thash, reflektohen dhe krijojnë një përshtjellim. Unë më duke të thash unë, krijojnë një përshtjellim, krijojnë një konfuzion. Absolutisht. Po jo se elektorati pra, elektorati është i ndarë në dy grupime momentalisht? Jo, elektorati nuk është i ndarë. Jo, të them kategorikisht. Mund të ketë individ, mund të ketë pjesë të vogla, që janë ndryshe, ka pas gjithmonë, nuk shera së parë sot. Kjo ndodhë në gjithë politikat botërore, por elektorati nuk shenë dane, morën 550.000 vota. Ja, kjo është elektorati PD-s. Kjo është elektorati PD-s. Në një moment shumë të vështirë komplotin dhe i PD-s. A, në grupë parlamentar po e të këtë prapë. Ka problemi që do në zhidur me mirë kuptim, me hapsirë, me disë neve, kolegëve, deputetë që jemi aty. Ndërkohë kemi parë rikthimin e zotit Basha në skenën politike pas zgjedhjeve vendore. Po, e çfarë pasaj? Unë nuk e di. Çfarë do të thotë një rikthim i zotit Basha? Unë nuk e di rikthimin. Në këtë moment me organizimet që ka bërë dhe takimet që ka organizuar së fundmi. Pyetni zotin Basha, vetëm pse më pyesni mua. Basha është i deputetit Partisë Demokratike, është i deputetit dal nga zgjedhjet e 21-shit, i cili për mua ka krijuar probleme të mëdha. Që kërë ka qenë kërëtar me vendimet absurde që kanë marrë dhe mëtej, pra ndaj është të përmjetimit. Pasaj, zotë deputet ka të drejtë të takoj njerës, të pisedoj. A mund të garoj zotë i Basha sërish për krehu në Partisë Demokratike? Shiko, e para njerë, unë mendoj që ka ko për nënduar për garimin për krehu në Partisë. Ne kemi një kërëtar të zjedhur, jo vonë, është Sali Berisha, i cili ka një mandat 4-vjeçar. Dhe koha për të zgjedhur krerin e ri do të jetë pas ku të mbushet termat normale të kryetarit të PD-s. Pra ka kohë për të humbur, për të diskutuar dhe se kush do të diskutojë, se kush do të kandidojë dhe si do të kandidojë. Mendoj se krasi kemi elemente të tjera më të rëndësishme përpara se sa të mendojmë për garimin që do vi pas nuk e se për kur i bie pas 3 vjetësh a 2 vite gjysëm për krerin e Partisë Demokratike në bazë statutit që është. Në fakt është hapur një garë për kreun e Partisë Demokratike dhe në datë 29 korik është
një proces brënda Partisë Demokratike për zgjedhur kreun e ri saj. Shko, unë të thash, unë nuk merrem me falsitetet, unë nuk merrem me ato lëvizje që i piloton dhe i komandon Rama nga zyra ti. Në përmjet, disa kamikazeve që ka, që i ka përdorë dhe që poj përdorë dhe në të... disa i ka që janë, dhe që janë një shumë pak në rishtë. Për nuk merrem, nuk merrem, të tila gjera në politikë ka pas gjithmonë, do të kemë, ka në shdo vënd botës, por nuk janë qësut se këtë gjera. Ato, në kemë, ne të menem Partinë Demokratike. Ne të shë jemi një moment që po analizojmë procesin zjedhor të kaluar, problemet, dhunimet, deformimin e procesin zjedhor, do analizojmë edhe të metat problemet që ka pas vetë PD-ja në procesin zjedhor, do dalim e konkluzione politike dhe strategjike dhe taktike për të ardhën që do vinë që janë si pasoj analizës që është duke o bërë dhe do bëhet në tërësin e Partinë Demokratike. Mirë, zotë Shehu, faleminderit shumë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ne.